Mirëmbrëma më të dashur, jeni me emisionin Pasqyra Sportive, si zakonisht që do të thënë jemi së bashku, duke dedikuar sportit këtë emision. Ka përfunduar kampionati botëror në handball dhe tani vazhdojmë për ditëshmërinë tonë dhe temat e aktuale që janë. Sisoj këtë emision ja kemi dedikuar një klubit famshëm në vendin tonë, Shkëndija Haraçinës, që dikur kjo skuadër ka shkëlqyer në ligën e dytë të futbollit. Ka qenë një ëndër për shumë lojtar, kanë qenë lojtarët më të paguar. Ka qenë një stadiumet kanë qenë të mbushura, mbrenda apo jashtë kushës së lojës. Por fatkeq pas një faze të cilën thon të lartë dhe më pas konfliktit 2001-shit ky klub disi u shua dhe vështirë që hapronte. Një stadium që ishte tesi i prishur shkaku i dinit luftës dhe më pas zëri apo dëshira ishte shumë e madhe për ta rikthyer këtë klub dhe kështu sërisht, ata që e duan klubin, afrohen dhe së bashku arrin që ta rikëmbin dhe tani më kjo skuadër është duke konkuruar në ligën e 4 të futbolit ton me shpresë për të kualifikuar më lart dhe një ditë ta shohim në ligën e parë aty ku është Shkëndija, Tetovës, Shkupi edhe shumë skuadra tjera si Strua kështu me radhë. Ndaj miq në studio kam ftuar drejtorin sportiv të klubit të Shkëndijës nga Haraçinës, bëhet fjalë për një djalosh që është i ri 29 vjeçar, ka marrur një peshë të rënd, me obligime të mëdha, por dëshira për sportin dhe për klubin e zemrës vazhdon dhe me zemër të madhe është duke drejtuar dhe shpirë këtë klub drejt majeve më të larta. Sultan Nuki është mysafiri në studio, drejtori sportiv i KF Shkëndija Haraçin. Faleminderit Sultan që ke gjetur kohë për të ardhur sot për të biseduar. Faleminderit edhe për juve, vjen mirë që jam pjesë e këtij emisioni. Dhe besojmë që të kalojmë mirë. Po, inshallah. Ashtu si thash, Shkëndija para luftës dhe je i ri në moshë, do me thënë shumë pak mban mend nga jo kohë, po. Ndoshta ke qenë në moshë të themi sa ke nisur të rritesh apo në fazën të themi që ke dashur futbollin dhe ke nisur të njohësh për futbollin. Ju së bashku ti me shumë dashamirë të futbollit vendoset sërish që këtë klub ta rikëmbni. Po, është mirë të si arritë ta bëni këtë. Është mirë të cekët, do me thonë se klubi Shkëndija Haraçin ka ekzistu deri me vitin 2015-2016. Do me thonë, atëre, shka që tishtë, do me thonë, edhe unë tërprej, edhe më pas, dikon të në vitin 2021-2022, kishë aktivitet sportiv në Haraçin. Po. Dhe tash mungon të fusha sportive, mungon të stadiumi, ta themi, më pas me shok dashamir sportdashës të futbolit, të mledha që me një lokal në Haraçin është, edhe më pas filluam, aty filluam të bisedohem për rikthimin e klube, dhe me thonë për ta rikthi prapë aty ku ishte, po mungon të fusha. Edhe ne e pomë të arsishme se për të rikthi fushën, më dashtet që tjetë klubi aktiv. Aktiv. Po. Më pas, fillu më bisedime për të rikthi edhe gjithë kush e pëlqen të atë... Ide. Atë ide e pëlqen të gjithë kush. Më pas, fillu më edhe vendosim që të mbam një mledhi, dhe me thonë atje në shkollën fillore Gjergj Kastrioti Skënderbeu, dhe vendosim që një ditë të morim atë iniciativë dhe ta rikthejmë klubin. Por mos të harrojmë, ishte dëshira e madhe edhe e mërgjimtarve të Haraçinës, ku na përkrahen, dhe me thonë... Maksimalisht. Maksimalisht. Dhe vendosëm dhe e bënëm, dhe me thonë, atë mledhen atje. Edhe shkum, tash, një mledhe ati për ta diskutu si që ishte... Pa tjetër, duhet finansa dhe organizim duhet. Normal, se atë zbonë, dhe me thonë, pa finansa. Po. Edhe unë bajt një mledhe, dhamë disa ide kush që ishte, tash e lamë, do me honë, për tjetën mledhe. Tjetën mledhe, filluam, kishte një numër të i të madhë dhe të interesuar ati, shumë, se në Haraçin, futboli duhet shumë. Po, e kanë pasion futbolin, po. Edhe të na filluam që klubi të aktivizohet me një kryetar, një nën kryetar edhe një sekretar që i klubit që të aktivizohen. Se në Haraçin patu pa i vullneti i futbolit, se tash një pauzish
te lartesh dhe mungon te dhe hupi ajo shprejesa e qytetarve të Araçinës. Më pas vendosëm dhe ideja t'i dham gjithë ati që ishim prezent, dikur 50 antarë ishmi prezent në atë mledhje, dhe vendosëm që të jetë ki kretari ri, dhe me thonë një gjallë te e mirë, edukati për atë post, dhe me thonë dhe vendosëm që të fillonaj. Vendosëm edhe një nën kretar, edhe sekretarin, edhe... Mund në i tregoni emrat këto? Po, po kryetari i klubit është Isuf Bajrami, një djalë që punon me tregti, edhe një Gjever Mamutin, nën kryetari i klubit, mirët, do me thonë edhe ajme një biznes, dhe sekretar e vendosëm një futbolist që ishte pjesë i klubit, Shkelqim Majdari. Edhe filluam, do me thonë, Ligën rajonale... Po, e regjistruat në po, sërish aktivizim në reaktivizimin e vërtetë regjistrin qendror si klub futbolli. Edhe filluam, domethënë me ato, po te ishin interesimi shumë i madh i qytetarëve të Araçinës. Domethënë çdo ndeshje vinçin dhe moralisht, fizikisht, e pa morbasisht vinçin dhe e përkrasin klubin. A ku i luani ndeshjet tash? Kur ndeshjet në i luajm në Fortun të Asambegi, do me thënë. Në Asambegi, do me ajo fush në Haraqin, do me thënë, fare nuk nuk existon, ajo fush, do me thënë, nuk ka pjesë e jodja, ajo është, do me thënë, tash është pronë privat, është. Do me thënë, edhe më pas filluam, po, do shtë zuti suksesi ishte mjaft i mirë, që shë keni pa dhe vetë, do me thënë. Keni pasur ngritje më njëherë. Po, po, po. E shoh edhe në rrjetet sociale keni shumë djegës, shumë komente pozitive, përkraje nga fitorët që i merrni. Zakonisht se po, do me thona interesimi shumë i larta që në Araçin. Edhe filluam ishte suksesi te i mirë, do me thona. Në Ligën edhe Regionale. Tash përfundoi kampionati atje dhe pas taj matëm, do me thona, i këshilin gosht që ishmi, matëm një mledhe dhe biseduam për zgjerimin e bordit, do me thona, se tash çdo klub profesionist duhet ta ketë bordin. Po, bravo, keni nisur ashtu në baza profesionale. Profesionale tjetë, po? Do me thonë klubit të egziston në mënirë shumë profesionale. Edhe bënëm, do me thonë, drejtor sportiv që isha mune, drejtor klubi më starojmë, vendosëm Burim Zëndelin. Burimi ka qenë një shkretar i Shkëndijës që ka dhënë po. Shkëndijës, vendosëm koordinatorin, komisionin disiplinor. Gjithë i keni, gjithë, do me thonë, nuk mungon fare në klub. Gjithë i kemi. A kush punon tani me trajner, kush punon me lojtarët? Trajner aktualisht është Albert Ajdari. Alberti një. Edhe ai një futbollist i Shkëndijës. Ish futbollist dhe një likimi i respektuar që është. Po, një ndim trajner, Njazi Bajrami, do me thonë, edhe ai një legjend i klubit. Po, do me thonë, punon. Ku i bëni stërvitjet, më intereson tash? Stërvitjet për momentin, do me thonë, i bëmi atje në salën sportive të Araçinës. Tash kozë dimrit. Kozë dimrit, më pas në fush, tu në Asambeg atje. Edhe ku i stadiumi? Unë e di që ka qenë edhe një tani mund them, sa do që të rientohëm unë pas stacionit policor, ka qenë një stadium i vjetër, ai funksionon, ai stadium? Po, ta thëmë drejten, ai ka qenë stadium bashkë i klubi Shkëndija. Po, e mbaj mend atë kohë. Po, më pas aty ndërtuan një godinë të... A, do me thonë nuk ekziston edhe ai. Nuk ekziston asaj, por momentin jemi pa fushë sportive. Ky është problemi i madh, do me thonë, për Stërvitje. Tani duhet ju të udhtoni për të zhvilluar, ja, koha e dimrit në palestër, mund t'i bëni? Normalisht se po, normalisht se po. Më pas do të vazhdoj, si është plani? Po, na, du me thonë, tash pimet parin, du me thonë, vetëm... Do të njëse pasi 5 metin, dikut njësë kardinat. Po, 5 metin, du me thonë, po. Na fillojmë me përgadit, që edhe mendojmë në atë palestrën, pa më pas mendojmë edhe në gjelbrim dalmi, se tash... Po, pikrish, futbolje e donat. Po, prejesmi, po prejesmi tash shumë i kismet, premtimi kena... Keni premtime? Kena premtime. Mu tha që keni qenë si kryesi klubit në Federatën e Futbolit, keni biseduar së bashku me kryetarin? Une
Aktualisht nuk kam qenë, unë po, ka qenë, do me thonë, po, kryesia e klubit. Ka qenë, do me thonë, kryetari ka qenë, edhe kryetari aktual i komunës, do me thonë, bashkarisht ka qenë Federatën e Maqedonisë, dhe kanë morë një premtim se në Araqin dhe të ndërtohet një stadium i ri. A ka vend dikund keni keni Po tash unë mendoj se gjetëm ato... ndonjë hapësirë ku mendoni ju që është optimale për të Po tash mendoj unë ato pjesë ato s'na takojnë neve si kryesi. Në... Jo, ku mendoni ju si preferenca? Me siguri ju e keni biseduar me kryetarin e komunës para se atje të shkoni domethënë. Ta them të drejtën, neve na intereson vetëm çështja e klubit. Po, mirë, por klubi pa stadium nuk mund të funksionojë. Në, domethënë, në pjesën e komunës na spërzihemi, domethënë ne qëndrojmë anash. Kina premtime, na ka premtuar se fusha sportive do të bëhet. Presmi tash në mendojmë se sa më shpejt fillon aq më mira, se mendojmë kena projekte, domethënë mjaft mira kena për klubin. Ku pritet që pse jo? Në trejetën më pas edhe në ditën shkojnë më njerë. Gradualisht. Gradualisht, kada ka dal, do të arritmi atë që dojnë. Haraqina, përveç që e ka dashur futbolin çdoherë, ka prodhuar dhe lojtarë shumë të mirë. Mos harroj me emrat më dhejnë, si dikur Arbeni që po, ishte, Pardiani, po shumë lojtarë tjerë, Erziu, e, ja e përmendat Burimin, po, e shumë tjerë, po flasë vendas nga Haraqina. Tani edhe të le tjerë lojtarë që kanë luajtur, shumë emrat futbolit kanë kaluar. Ishtë dikur ëndër të luesh dhe ishte, pagat ishin më të larta në Shkëndinë Araqinës. Si është më intereson interesimi Sultan tani nga rinia Araqinës për stërvitjet, për tukicur të ushtrojnë me futbol? Në Araqin ka shumë interesim të madhë dhe rinia, dhe me thonë, ka dëshirë qëtë pjesë e klubet. Pa morë parasish, edhe të fëmijët që na kena dhe shkollën. Keni shkollën? Po, e kemi. E kjo është mirë, me thëmë që nisët nga fillimin nga baza. Po, e kena shkollën, ku ati janë normalisht, prap janë një të trener Alberti dhe Njazia, ati dhe ka interesim, ka begi të lartë. Kjo është më rëndësi, do me thëmë nga rinia, nga... nga... Në Raqin, shumë e dojnë sportin. Shumë e dojnë edhe ndimojnë, do me thonë, edhe klubin aktualisht e ndimojnë, qytetarë të Araqinës, i kemi aktualisht, të, po thuaj se të gjithë, e ndimojnë klubin shumë. Ju të ashtë cekët, keni nisën në ligën rajonale, po, tani doni të kyqeni më lartë. Po, shonë në përmet rrjeteve sociale, keni marrë do përforcime nga shkupi, po, disa lojtarë, të rinë që ju e pëtë mundësia, për të treguar cilësit, por edhe për të t'i dhënë mundësinë klubit që të ngritet më lartë. Po e pam të arsyeshme se klubit do me thonë gjithëherë nevojitet për forcimin, do me thonë për me shku në atë rangin që ti dëshiron. Tash do me thonë e kena prunat djalin Ismail Abdullaj, një djal një 30 vjeqar, ka luajtur në liga të mëdhoja, në ligën e parë, në ligën e ditë, po ka luajtur në Kosovë Super League, edhe e pom të arsishme se i nevojitet klubet dhe afru. Po kena morë edhe gjallin altin Ramadani, një gjall 19 veqar, prej Akademisë Shkupit, e kena këthi, edhe kështu me rallë të shkojmë. Me forca të reja, me djemë tri klubi është duke luajtër për momentin. Pjesa dërmuse është nga Araqina, apo? Pjesa dërmuse shumica janë të Araqinës, edhe janë djemë shumë të mirë. Përgaditur, mirë? Përgaditur, shumë dhe japin maksimumin. Po thuaj se çdo ndishi. E më tepër, e më tepër. Mirë. Në mosh, unë në mbajmend, do me thënë, në shkollët mesme, kur garonte ligën e parë, gjithë shokët e mi, por edhe gjithë shqiptarët u në Shkupë edhe më gjërë, e mbanin me krenari, do me thënë, emblemën e Shkëndijës në atë kohë, edhe ishin kohë pak më të vështira. Dim kohë para luftës ka qenë e kohë, si do që tjetë, është mirë që keni bërë një hap shumë të rëndësishëm, i ka munguar edhe shkupianve, por edhe Haraqinës, por edhe shqiptarve. Një klub që kishte dikur 3 ditë dhe 4 ditë, këta askush nuk mund ta mohoj. Desha të pyes, luajni në fushat huaj vaqardhje, liga rajonale, si themi, në region që nisë nga baza, nga zero, është pak problematike me organizimin. Ka probleme të tilla? Kjo është që vërtet na është një gjezim
për të thënë në fushat e futbollit që ndodh. Dhe sidomos ai të themi liga e dytë, por në ligat regionale është pak më vështirë. Luhet në fusha të hapura, do të thënë pa rrethoje. Normalisht. Më intereson pak aspekti sigurisë. Po ta them unë kështu, do të thonë liga komunale, po thuaj si gjithë kështu, do të thonë pa rrethoja, pa sen. Po, kjo më intereson. Po në kena vendos në klubin tonë të ketë një sigurim të të lartë. Kena vendos disa persona që tonë që do të kujdesen, do me thonë... Edhe jashtë kur luani? Edhe jashtë, pa mor parasysh, lu jashtë apo mrenda, kena vendos që klubit të ketë atë çfarë sigurin atje që mos të vinë të mos marveshja. Mos të ketë probleme, pa mor parasysh, lu jashtë apo mrenda. Se tash, do me thonë, një problem kushton me tri pikë. Dhe në nuk do t'a lejojmë ata. Të sankcionohet. Po, po. Nuk edhe provokimet që vinë nga ekipet kundërshtare. Pa mor parasysh, a kemi provokime, as kemi, na do t'i përballojmë ato të gjitha. Nuk do t'a lejojmë që klubi do të ndëshkohet me 3 pikë ose nai. Pa mor parasysh diçka. Ata nuk do t'a lejojmë kur. Kështu normalisht se pak është vështirë Liga 4 se nuk i takon, ta themi drejtën, shkendisara çingles Liga 4, po gradualisht do ngrihet më edhe më lart inshallah. Më mirë të niset diçka sërish nga zeroja, të jetoj, të mbijetoj se të lëm rinin, por edhe shëmirët e futbollit, pasi që viteve tëra nuk ishte diskutuar më futbollin në Araçin, por tani është mirë dhe shoh. Thash unë ndjeki rregullisht dhe shoh në sidomos në rrjetet sociale dëshira e madhe, shoh fitoret kur i shënoni, gëzimi tifozëve, komentat, pa, kjo flet për dashurinë që kanë. Ta cej kje dhe ketë, mos t'ja rojmë klubit të Raçinës, dhe me thonë i ka në përfaqësues të grupit, tifo grupit çlirimtar. Ato, dhe me thonë, nuk mungojnë në asnjë ndeshje. Edhe dua t'i falimenderoj për zemërsisht shumë se janë, dhe me thonë, lojtarë i shtesë i klubit. Ato e motivojnë klubin për të arrit fitore normalisht, pse jo edhe me 10-0 ma shumë. Pa tjetër knajci. Më intereson tani ligën regionale, komunale që agroni. Ko keni ju konkurent kështu nga skuadra që i she? Po, në... për momentin do me thonë atë ligë në që jemi, po, si poziciononi si? Në tabelën ku jemi, po? Dikun tash 8 pikë jemi më lartë. Më lartë se po, tjerë. Po, ta them drejtën atje për momentin atë tabelën tonë konkurent nuk kemi. Po, mos të arrojmë balotazhin do luhet pastaj. Balotazhin do luhet. Po. Janë të ndarë kështu në po, janë, do me lindje... thonë, normali, pjesa nga Kumanova, pjesa nga Shkupi, kështu, kitë dame, do me thonë. Janë dhe pritët që mund t'i kemi dy kontërshtarë, mos t'a themi, po mund t'jenë edhe të rrezikshme. Si shikni ju tani, e ndjekni me siguri, jeni kontërshtarë tjerë, jashtë rënditjes tabelare që thatë ju që i keni këtu në Shkup që i dominoni, por nga komunat tjera, ta që do t'lueni në... Po normalisht në indjekme se ato na, dhe na interesojnë, do me thonë se na kuredim se mund të përbalime me to dhe duhet të përgaditemi. Në është një fjallë, thojnë, ma mirë përgadito, thonë për Arush, e shka delë më pas. Pa tjetër. Është këndrishe. Normalisht do të apresmi, ata që shdo kofë, me ndojt dhe jadalmi edhe shala, kisme në botin tjetër, do të mi pjesë e ligës tretë. Të me thënë tani Liga e 4, ta që kjo është Liga Komunale. Liga Komunale. Dhe më pas shkojt Ligën e 3, apo? Po, më pas shkojt Ligën e 3. Dhe e cëtë më tutje. Që do me thënë me disa hapa serios, do kështë thënë. Kur them hapa serios, financat e bëjnë vetë. Do me thënë, normalisht. Po që se ka financa, kam bështetje financiare, ata lojtarë dhe mund të luen edhe, por edhe mund të mërëni përforcime. Liga e 3 është pak më ndryshe. Dhe ashtu, si e keni planin ju? Ju e cekët që doni, sa më shpejt të esni, por keni një plan. Mendojmë, do me thonë, nuk mendojmë për më ndalë ati. Qëllimi ju në kryesor është për momentin që inshallah do zoti edhe stadiumi do bëndë shumë shpejt. Fusha sportive. Keni pasë një stadium shumë të mirë. Te i mirë ishte, po ta shqa me bëndë ato, s'ki shka banë. Prit mi shala të bëndë, e më pas e mendojmë të fillojmë që shkina fillu intenzivisht të arritmi, do me thonë, ligën e tretë, më pas nuk ne nuk kena, do me thonë, jetë që më nalë ati, mendojmë, vazhdojmë më njerë, për në ligën e ditë. Pse jo, dikur, i shala dhe ligën e parë. Financat ku i ceke, do me thonë, kur një person s'mund me bëndë sentë, thotë. Në Araçin, do me thonë, janë dikun 20.000 banorë.
Dhe e dim të gjithë se atje ka firma mjaft të forta. Të forta njohura. Të njohura në gjithë vendin. Dhe kena premtime të larta nga gjithë firmat që do t'i bashkangjiten klubet, vetëm ju kanë bashkangjit, do me thonë, tash janë, do me thonë, pjesë e klubet që ndimojnë klubin, edhe kena projekte mjaft të mira. Mendojmë, kada kada do t'i arrit me atë që në dëshirojmë. Mirë, që se keni dhe një bugjet, që thati ju, një bugjet të mirë, atër me shumë let mund të arrit, pasi që e dim, edhe liga e parë, po përballo me shumë probleme financiare. Po ta themi, liga 4 nuk duhet edhe jo, tjetë bugjet të jo, i cekët ju edhe dëshira e trinjive që luajnë për klubin. Dëshira është, do me thonë, në rëndë partë, të na vinë tjerat. Liga 4 nuk është problem bugjeti, po më pas do duhet, pse jo. Ju cekët që luajnë forca treja, djelmosha, po quna nga Araqina që japin në zemër e klubit, Të rinjët, po flasë për fëmijët, ka talent si shikni ju? Dëshirë e di që ka, nuk diskutohet kjo, që e duan gjithë futbolin. Po, ta them lirish në Araqin, do me thonë, po i pote 100 fëmijë, 50 dhe dolin gjithë talenta. Ashtu ashtë, do me thonë, prodhimi atje dhe talentin e kanë, do me thonë, pin... Nga lindje. Nga lindje e kanë atje. Edhe jemi të i të knaqër se ka shumë talent në Araqin. Me thënë tani keni pak ko, dy jafë ju kanë ngelur dhe me njerë fillon kampionati, Liga Komunale. Po. Dhe ndeshet pra ata që duan të ndjekin Shkëndijen, ndeshet si vendas i shojnë në fushën sportive në lagjen Asambeka, po aty? Po, atje do t'i ndjekin ndeshet, duat t'i falimenderoj edhe unë edhe në emër të kryesisë e klubit, për zemërsisht duat t'i falimenderoj kryesinë e Fortunës së Sambikit, të cilët kanë shtrinë dorën dhe... Ndimohni, është kjo mirë që ndimoni... Po, ndimohemi, shkojmë do me thonë me jenë, nuk kem kur farë problemi, në kanë shtrinë dorën, ta është ndeshët piluajmë atje. Në kanë ndimohë, duhet të falimenderojmë shumë. Mirë, ai tani i thatë, besoj që i thatë gjitha për Shkëndijen, në qofë se në ngellë diqka, mësë hadojmë. Po, ta është mund të në të arrojmë, nëjsen, po... Jo, besoj që i tham gjithë pasi që financat, lojtarët, na intereson konkurimi i klubit dhe shumë dëshamirë të futbollit, mund si gazetar sportiv edhe shpesh më pyesin, ku është Shkëndija Araqinës ata? Edhe pse tani jeni aktiv në rrjetet sociale dhe kanë mundësinë të shohin, të informohen njerëzit. E shikni ligën e parë, ligën e dytë, sa keni kohë për ta ndjekur kampionatin e Maqedonisë? Po unë personalisht jeni në punë, e di që më thatë u thoni. Ja, me punë, shpesh... po unë e ndjek shumë, do me thonë, sportin, se kam pasion për në fmi, e pëlqej shumë, do me thonë, edhe vetë jam qenë sportist, kam lujtë futbol, edhe mu me interesojnë gjitha futbolist. E shikri që ligën e parë, ligën e dytë, shumë klube shqiptare, do me thonë, klube që dikur... Po, mund të them edhe në ligën e ditë, pse jo? Po, ligën e dytë. Edhe në ligën e ditë, njëtë, pretendim janë, do me thonë, vetëm shqiptarë. Tani është Gostivari, është Voska, këtu ishte edhe kur Besa. Është Besa edhe ajo një që pretendon të kiqet në ligë, pse jo. Po unë mendoj se ka ardhë koha. Klubet shqiptare janë shumë aktive dhe po investohet. Është mirë kjo që investohet për se Rinia na iku. Rinia iku. Kjo është që duhet të ndalim të jetë një mesaj për, jo vetëm për klubin e Araqinës, Shkëndijen e Araqinës, por gjitha klubet shqiptare. Ta ndalim rinin, të punoj, të shpresojmë dhe me futbol mundilet edhe jashtë, por t'jen ambasador të kombit, të shtetit ku jetojmë ne vendit apo me halës, si do që të themi? Unë e kisha porosit të gjithë, që me punë arrijet gjithë shka. Pse jo, sporti është një sentë shumë i mirë, edhe duhet pa qeter, që rinia të mirët me sport. Kështu që, inshallah, vetëm ka e maura shkot. Jo, mirë është, ju a thatë, tani veç një problem që keni, stadiumi, të besojmë që nga ky vit, sa do që të niset pak një levizje, në këtë drejtim që do ishte mirë dhe rinia dhe klubi që të ketë, se shumë është më rëndësi kur e din që kur luan e shtëpin të ndërë. Normalisht. Epse distancë kështu është afer Asambegu që du të vini, por tjetër jenë e shtëpin të ndërë. Po tjetër anë në shtëpin të ndërë, tjetër anë kur je atje, po pritmi, isha Allah, mendojmë
pse jo, ki vit të jetë i mërshëm dhe të fillon. Premtime që janë ditë të larta të shumit, tash, po presim ne. Shpresojmë që të thejë Shkëndija të flitet njëjtë si në kohën para luftës atër kure dominonte. Mendoj se prap dhe tjetë ajo Shkëndija që ka qenë. Dhe ata lojtarë që vërtet Arbeni, Evziu, Ardiani, shumë të tjerë që ishtin përmendëm Burimin, kanë qenë shumë lojtarë tjerë që më pas ishtin edhe ligën e parë, më pas disa vazhduan të jenë bardës të lojës Shkupit, apo Sloga Ego Magnati që ishin më parë. Vazhduan, do me thonë. Po ju dha një mundësi artë. Po, mundësi artë. Shkëndija për gjithë është mundësi artë. Kjo është një mesazh i mirë që ata lojtarë të rinë mund të aprovojnë vetën dhe mundësin për të... Lirësht mund të aprovojnë në Shkëndi të Araqinë, se Shkëndija është një mundësi për gjithë. Dera është e hapur për gjithë. Dera është e hapur për gjithë, pse jo. Dhe shetë të pysë pak edhe për ligën e parë. E shetë që favorit beteja zhvillot mes klubeve shqiptare, Shkëndija, Shkupi dhe këtu është Struga Trimlum, që është si Ariqi, Befasia me këndshme. Po. Një skuadër shumë profesionist, modest, kjo vazhdon të shkërqej. Si është e kampionatin tonë të isaj për këtë... Po, na e thamë edhe më por, kushtet e bojnë dhe vetën, do me thonë, organizimi, unë e mendoj se... Tash, unë e mendoj, tash... Mirë, mendimi janë këto, po. Unë mendoj se prapë Shkupi dhe jetë kampion. Mendon. Mendoj ashtu. Se janë të i të organizumë janë dhe po bëjnë dishet e mire. Si, është edhe mrejnë ashtu. Pa morë parasi që andohë dhe në ato, rëthonë latë senët, mendoj se prapë dhe jetë kampion. Të shojmi, ka ko. Po. Edhe një pyet e desha në fund të pyes, pasi që theje ja dhuruës i futbolit, ja që kam parë ligën e parë bëhet gati, e ndjekë Champions Ligën e që e transmitojnë në ekranin tonë, kende një klub që ta donë zemra? Po, une kam dhe thonë klubin, po tash nuk po kanë zënë sukses, unë jam Juventus. Juventus? Po. Ju kanë zënë me transferimet e manipulimet gjatë transferimet. Po, tash, që me bo. Po, të themë dë vërtetën, kur nuk e kam Juventusin Champions, edhe më pas nuk e ndjek hiç. Ashtu e kam Juventusin e kam i donë. Mirë, Juventusi mbrëm, humbi... Po, humbi nga një klub i cili, ta thebi, Berlusconi, ta shesh më... Monca, po. Po, aje kishë pas thonë, kur të hipi, do me thonë, në Juventusit nuk detilion dherë konë. Edhe ajo për realizohet. Dhe arriti që ta... Arriti... Si do që tjetë, është mirë që ta merimi me sport, të shikojmë futbol, pasi që edhe rinin, më mirë të jenë pranë ndeshjeve të futbolit, qofës në shtëpi, qofës në stadiumet e futbolit, që ti shmangi me rrugëve të këqia. Jemi duke jetuar një kohë të vështirë. Të shpresojmë dhe Zoti që të ketë një ecuri sa më pozitive për çunat, për gjelmoshat e rinë. Mund është të thëmat, përësia ime, për rinin, pa më pasi, për gjithë rinin, të shmongën rrugve këshia, mos të shkën rrugve këshia, të mirën vetëm me sport. Se sporti bashkon gjithë shoqërin. E kërë ke sport, ki një shoqëri mjaftë të mirë. Se në sport nuk ka, do me thonë, rrugë të këshia. Sporti të dërgon vetëm në rrugë të mira. Dhe është mirë kjo. Sultan, erdi dan nga dalë dhe fundi emisionit tonë, unë të falendroj nga zemra, në qofë se nuk e harruar diqka pa, për mendër lirish mund në fund të cekni, u falendrojnë nga zemra. Unë dua të them kështu, të gjithë qytetarë të Araqinës du t'i falimenderoj te mos. Janë njëshi i klube, dhe me thonë. Pa ato nuk ka eksistencë. Kur na jemi bashk, klubi vetëm për para kam i shku. Po unë du t'i falimenderoj nga zemra shumë. Të dëshirojmë shëndet dhe suksese. Po, normalisë, po. Dhe të gëzojmë i ndeshjeve, dhe të besojmë që Shkëndin të ashojmë ligën e parë. Do të fillojmë me atë ritëm kismet, nuk do të ndalmi dhe një ditë Shkëndija Araqinës dhe tjetë pisë ligës e parë. Dhe të besojmë të komentojmë në ligën e parë. Normalisë, po, shumë shpejt i shola. Sultan, të falenderoj shumë nga zemra që ishe pjesë në studio. Të dëshirojmë shumë suksese nga zemra. Dhe i përshëndes ata miqët e mi që i kam në klub thashje, Burimin, Albertin e të tjerë të gjithë që i njo, ju dëshiroj shumë suksese gjithashtu dhe juve si drejtor sportiv, dhe që të ndëgjojmë sa më mirë për Shkëndijë dhe të shohim ligën e parë, por edhe kampion e vendit, pse jo? Pse jo, faleminderit edhe nga ju, vjen mirë që isha pjesë i këtij emisionit. Do rishihemi sërish në suksese që ndajmë bashkë të klubit. Shumë shpejt. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Të dashur miq, pa
ndoqëm një bisedë të bukur, të këndshme me drejtorin sportiv të skuadrës Shkëndija Haraçin, që foli për të rinisjen dhe në fakt rikëmbjen e klubit, foli vetë Sultan Nuki, drejtori sportiv, dhe tha çdo gjë sa i përket klubit, shpresojmë që të ecë shtigjeve të klubeve tjera që kemi në ligën e parë sa më shpejt të ngjitet aty ku e ka vendi. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur, vazhdoni që ndroni programin ton, rishimi sërish të hënën e ardhshme. Natën e mirë.